Kisha dosh me ta komentojmë së bashku një sen interesant. Shtash që u mbajt ki festivali Sunny Hill në Prishtinë. Edhe dul Blerim Latifi, ki profesori kontravezi Prishtinës, ja boni tha, kështu kena mec për para, nuk kena Taliban. Adi e shfrytëzoj momentin më ngu, ca upton. Me provoku, edhe çka ndodhi. Sa filloj festivali dule që Free Palestine, Dua Lipa, se kjo është festivali Dua Lipa, Free Palestine, Blerim Latifi, me kishtë ngojës, s'mu keme me vazhdu me për këro festivali. E kam për cilë, une. E kam për cilë, i lexoj që ata komentet, ata rrjetet sociale, dashës del ati. Po. Shive, fatkeqësisht, profesor, me qka mirët, si na talibanca. Po talibanca të kanë dalë drogën atje. Se heroini është prodhu shumë në Afganistan, edhe prodhohet është atash, vende. Ama me bo me zonë këto, talibanca që po thot aj, këto s'ja falin. Ja. I vorroshin me njerë. Po, si di qka o bajë, di ama i dënojnë, do shtë edhe me vdekje, pse se drogë me shit nuk o letë. E di nëse e kina, po s'kina qka me bon, pa, a fëmijës tanë të mja shit? A duket mirë? Ja, valla, fëmijës tem ja, për kujt? Që ata fëmijët janë dikujt. Talibanca të ka një shtetë me bon. Po në fillim, kër e mundën në Afganistan, qëfar emisionet televizive, Kosova, Shqipëria, Kosova ma shumë, Talibanca të, përmend dikush. Si cëla, si cili problem, të mu zdjallë 3 ditë. Edhe kalu se, po do me thonë që ajo motra jonë Dua Lipa, Zoti është përvleft për këtë çështje. Kundër padrejtësisë. Po edhe e kish karku një drejtor të vetin atje. Po menaxher, çka ke. Shive. Për shkak që parashikues. Fatkeqësisht. E ka shkarkuar shkoku. Dje ka pas në Amsterdam protesta për Palestinën, për të habita. Vallahi po. Këta ne 10 herë kena provuar 15, 20 vetra. Shumë pak po dalën, subhanallahu. Po këtu, am kupton, çato njerëzit me shkumin dëgju, kur nisin me fol, Ukrainën duan me shliru, Palestinë me mohabet po. Ama hajde diçka me bon. Italia kënë kohë. Jo se po na incizojnë, po na shohin jehudite, në mandalin ma bllokin telefonin. Ma mëres. Se në të neu çka tha? Tha se cili telefon e ka një pjesë tonë. Po. E njerëzit hin film, mendojnë që Zoti on mbi arsh. Nuk ka forcë që i del Zotit para. Po ne probleme kena besimin ne. Edhe rrosken nuk e besojna. Unë thamë Zotin ka caktuar rrosken ti, aman duman, rribe rahat. Ama të shme punon. Pa ato që janë djemë të princave e të mbretërve që s'punojnë. Pikar rrosken ato. Zoti ati jep si mbret, ti jep si princ, ti jep si sun, nuk ka mundësi njeriu pa e harxhu rrosken me vdek. Po ne do njëherë, asat se besojmë, ama mohabetin ja bëjmë. Jo, do shta me thonë që ki profesori Blerimi... S'ka me i bëmë, s'po do mu marrë me, nuk ka vetë maj. Po unë bi i shabe, për cjelit është politikën, të ne pak ma but, ma mirë të ta. Edi, me fol drejt. Edi be ato në Kosovë, thuti, vallojmë, duket se ma të qetë janë me sërbt kur bajnë, si sa ndërmët vetë. Thuet ti se, po në fund të haba me sip një zorë se Amerika me një qekit që ju palon ketë vetëm se di qka lodhen, jo ki aj. A kitë pare marin që i bëjmë mabet, kitë roga marin. As ku se ka, as për hirt fes, as për hirt kambit. Ja boni tha ne kështu kena mecë për para me kësi festivali si Sunny Hill, ne nuk kena Talibane, nuk kena kur Dua Lipa kërke zhidhja të platformën Free Palestine. Blerimi hupi gate. Ja pas ka prish rejnë. Prishi gate. Allah i shpërblet për besmar, Zoti i shpërblet, faleminderit. Amen.